I was born in New York City. I was a Unë medical jam lindur në student there. qytetin e I New Yorkut dhe studied isha student i mjekësisë I did këtu my në kulmin e training in epidemisë së public health SIDA-s. and in Unë internal mbarova medicine studimet here, dhe trainimin also për mjekësi fighting dhe AIDS shëndetin epidemic in publik the 1980s. këtu, gjithashtu në kulmin e epidemisë së Public health virusit and AIDS në internal vitet medicine here, 1980. Unë also fillova fighting karrierën AIDS time profesionale si një epidemic in the zyrtar i shërbimit 1980s. të inteligjencës I epidemike started këtu my në professional qytetin e New career as Yorkut. an epidemic intelligence service officer here in New York City. New Yorku, qyteti Dr. Tom Friedenit, duket shumë ndryshe sot në mes të pandemisë së koronavirusit. I'm a New Yorker and I'm just heartbroken Unë jam that the njërkes dhe jam number of zemërthyer, healthcare workers duke ditur infected, numrin e number who punonjësve të died, kujdesit shëndetësor the të number of infektuar, people numrin whose e lives atyre që we humbën lost jetën, every day in numrin this e njerëzve të tjerë që we kanë see humbur just jetën. any fraction Çdo of ditë the nëpër day gazeta ne that shohim vetëm një we pjesë see të just vogël a të tiny lajmërimeve të fraction of vdekjeve. the number of obituaries. Aktualisht ka testime vetëm për të parë se kush e ka virusin, nuk ka asnjë trajtim për virusin dhe asnjë vaksin kundër tij. Për të shpëtuar jetë, Dr. Frieden thotë se shoqëritë duhet të ndjekin udhëheqjen e ekspertëve të shëndetit publik. Public health can scale up its traditional tools of Departamentet e shëndetësisë mund të testing, shkallëzojnë mjetet e tyre tradicionale të isolation, testimit, izolimit, gjurmimit të kontakteve dhe karantinës. Nëse i zbatoni këto katër gjëra siç duhet, ju mund ta izoloni virusin. Duke izoluar virusin, ju mund të zvogëloni numrin e rasteve, të parandaloni shpërthimin e tij në grupime dhe shndërrimin e tij në epidemi, si dhe të zgjeroni hapësirën për rikthimin e të gjithë njerëzve në shoqëri. Megjithatë, virusi do të vazhdojë të ekzistojë dhe do të jetë akoma i rrezikshëm. No one should underestimate Askush how nuk deadly duhet ta this nënvlerësoj virus. No one faktin should se sa vdekjeprurës mund how të jetë ky deadly this virus. virus can be. Edhe pasi të ketë mbaruar vala më e rëndë e kësaj pandemie, njerëzit do të duhet të marrin masa të duhura, sepse nëse nuk janë të kujdesshëm, para lajmëron Frieden, virusi do të rikthehet.